diçka unë e kam ndërruar shumë, se kështë kur isha i vogël, po jo vetëm unë, gjithë ekipi kombëtar ka ndërruar këtë gjë, pasi është diçka unike për ne, për popullin ton, për shtetin ton, është diçka unike. Dhe ne ja kemi dalë me sukses, me besim, me punë, dhe mbi të gjitha me mbështetjen e tifozëve, pasi ju e dini shumë mirë që dhe kur kemi lozur jashtë Shqipërisë, ata kanë qenë prezent, dhe për ne janë si një lojtari 12.